Gjo i inkuadru në kohë pas kohe. Faleminderit që jeni me ne. Po, më thuaj. A mjafton 100 euro në Kosovë, më thuaj. Në një, ai që nuk knaqet me 100 euro, as me një mijë s'ka m'u knaq. Këtë po të garantoj me jetë. Po pra. Se për këto para ke punu ju, po të vinë, bereqat vers, kurgjë mos mujsh, një drekë në bajramit e hanë. Se ki kohë që me qitë tavolinë se bajram, bajrami po vjen. Mu që të që 27 vjetë, kush 100 euro s'mi dha fol. Po foli për vete. Po. Është njona, ne, Po. për përjashtime si janë njona prej bankave këto, Po. për konsumatorët e vet që 3 vjet rend jep ka 100 euro. Kështu. 100 funta, më fal. Po. A beson 3 muj ditë gazetat për ditë, hu, kom i dhonë 100 funta, kom i dhonë 100 funta, kom i dhonë 100 funta, ku më di sa me kanë ato. E përmenin ja din faleminderit. Borxh se kanë me na i dhonë, po na japin. Faleminderit Zoti bereqet shumë. dhashtë, Faleminderit e shumë. Kalofshi një ditë shumë të mirë. Edhe ti zotri, shumë faleminderit. Ëm Kjo pra.